Zemrën time duar tua e kam lën. Hiq nuk jam pishman oj zemër, hiq nuk jam pishman. Jetën time duar tua du me lën. Hiq nuk jam pishman oj zemër, hiq nuk jam pishman. Të dua dashuria ime, të dua ty o gjysma ime. Premtoj ty se në jetën time kam veç ty. Të dua dashuria ime, të dua ty o gjysma ime. Premtoj sot që të mire në të keq jam me ty. Shumë bekime njeti patam me ty. Faleminderit Zoti i madh që m'bashkoj me ty. Sa e madhe për mu kjo dashni, kur ta fal Zoti një beb, kam qef me të ngjan ty. Të dua dashuria ime, të dua ty o gjysma ime. Premtoj ty se në jetën time kam veç ty. Të dua dashuria ime, të dua ty o gjysma ime. Premtoj sot që të mire në të keq jam me ty. Ja kena hapë sonde këtë emision me një këngë të qifteve Joz Marko. Sarë po vjen në emision tonë, por i të shka një thojmë një plomë kështu. Mirë se erdhe? Mirë se gjej. Maestro, si ka lehut quna? Qifti i ri sonte i dha fund beqaris, u trashëgofsh të urime. Joz? Ju dua. Po i marton shqiptarët, s'ka shqiptarisë se vetë kur do më martu? Shumë shpejt, brenda këtij 10 vjeçari. Okej, nuk e ka qu larg, domethënë 10 vjet shkojnë shpejt o vëlla. Shumë shpejt. A erdhe mirë? Erdha mirë, marrë një natë para. Po. Për me qenë i pushueshëm. Domethënë, po të pëlqen me ardh shpesh. Kosovën e don ti kështu, ashtu? Kosovën e du shumë, Kosova më don shumë. E vërtet. Edhe gjithmonë ndaj shumë kohë me këtë vend. Apo martuan shumë shqiptarë, se tash kjo kënga që e nisi sonte emisionin po tregon që çifti po i jep fund beqarisë, po i premton nusja dhëndrit, po i premton. A vërtet ndosin këngë kështu a? Një jetë normale, a veç është një këngë kështu e zakonshme? Ka shumë raste që shkojnë përtej këngës, me dashni, ka edhe disa raste që shtiren që ngulen. Bravo qoftë që janë ngul, dhe vendos me martu. Po thu ma mirë martua? Patjetër që po. Pse s'po martohesh Jos për shkakun? Atëherë, unë pres, se do të po pres landën kryesore që të martohem, por s'ka gjë më të bukur se martesa, kur e ke zgjedh personin e dur, që atë ka dërguar Zoti. Ta ke provuar ajo? A veç me të nime e ki? Që thojmë na? Me të nime. Me të nime. Për shembull, në fakt, unë edhe kam provu. E ke provuar? Po. Brenda? Po. Big Brother? A jashtë? Provë quhet. Po, provë. Po, a i shfar emocioni ajo? Shumë. Po një na, po. E pa të përjetua? Shumë. Është emocion shumë i madh, se unë kam pas një dasëm që... Sa zgjati martesa jote? Zgjati ko. I pa fatë të konat pjesën, ka zgjati, ja, sa jo? Shumë orë. Shumë orë, mirë. A ishe martu me këngëtare për shembull? Ka do të me pas nusja jote që me të ardhën në shtëpi? Me këngëtare të mirë. Çfarë tiparesh? Hajde këtu. Atëherë. Hajde këtu dalëm, hajde. Tiparet. Një. E bukur. Mos diskutohet. 2. Kjo pa diskutim. Burrnesh, kështu në kuptimin e tjetë tamam me ato parimet e shqiptares. Okej. 2. Që më respekton mua, që jam në plan të parë për të. Po.
Familjen. familjen patjetër. Aha. Edhe Do të thonë, me kon këngëtare s'prish punë. vetëm rregullon punë. Besë rregullon Po, puna. patjetër. Interesant se zakonisht Por këngëtarët me një kusht, tjetë këngëtare e mirë. vokalisht. Po. Tjetë këngëtare e mirë, tjetë bukuroshe, tjetë Okej, a kema ne këngëtarët mirë që kënon mirë që është e pamartume? Hë? ka se mdush. Për në a? Kosovë, Shqipëri? Kosovë sidomos. Ka, a? Po. Cila? Hë? Lutem. Nuk Beqarët. qelet, nuk qelet. Beqarët. Nuk, sigurisht, beqarët. Nuk qelet. Do më thonë, ka shumë pak këngëtarë që duhen me martu me këngëtare. Është një farë problemi në këtu. As kam besim të vetja, ku a halli? Te vetja. Që aty halli, a? Te aftësitë e tyre. Ta garantoj. Po, a? Po. Kur mashkulli ka besim të aftësitë e veta dhe tek ajo që ofron, Aha. nuk ka pse me pas aty dilema, jo këngëtare, jo njëri thjesht, jo kështu jashtë. Apo të presin mirë në Kosovë? Normal. Po. Sinqerisht, jashtëzakonisht mirë. Dorën Kush po zemër. mpret, te kush Po, po vjen. bravo. Dorën zemër me shku te Jozi për shembull atje në Shqipëri, zakonisht në Potok. Shkojmë hajmë në peshk, na pret tash mirë, po një pyetje kam Orioz, gjithë ata burra që rrinë me ty, ku pi gjën ton këta burra? Domthonë një rreth shumë i madh, kështu, shumica djemve kështu këtë marësore, mashallah ka 2 metra gjys, se cili dorën kaq, komën kaq, ku pi gjën vëlla? Tani ne jena rreth i madh shumë. Kena edhe një të mirë, faleminderit Zotit që shkojmë shumë mirë njëra me tjetrën. Po. Jena këtë bashkë. Po. S'munesh kur vetëm me na gjet. Domethënë është një grup i pathyeshëm. I pathyeshëm, i pandashëm. Prit të zot me pas kundër. Prit të zot me pas kundër. Zoti. Mos e provozot. Për Zotin. Sonte kena me bolim, e kena posti emision më herët, po faktikisht jo që e kam rujt, po e kena trajtu pak fillimin e emisionit pak ma ndryshe, po sonte na thojmë Kosovë me të shoshit. E din? Shoshën edhe me shkung kështu. Marketing edhe ulmi edhe nisim këtë emision sonte super gjatë me Jaz Marku, një djalë që emisionin veç tanak i ardhe emision Jaz po mdoket, a? Atë kanë thirrën tana on. Më kanë thirrë. Ha? Falenderoj për ftesën. Patjetër. Por siç kam thënë edhe herën e parë, unë kam vendosur që t'i rri atij që na kushton vëmendjen e duhur. Sepse këtu shumë artista, qofshin tri, qofshin me karrierë shumë të madhe, këtu e gjejnë kohën e tyre shumë të madhe. Ti e din që me përkushtim. Ti e din që kjo këtu shtëpia jote tash. Faleminderit shumë. Kështu që për miq të mirë dhe për djem të mirë nuk ka derë hiç. Le mo me kon qelë më shir, hiç ka derë. Marketing filloi na pashk. Hajde. Jemi këthy në këtë pjesë të këtij emisioni sonte bashkë me Jozin që na ka ardhur prej Shqipërisë i papritueshëm, domethënë është djalë kështu që nuk priton zakonisht kur e thrasim na dhe publiku se na rrina bashkë për çfarë, po kur thret publiku mandej është dyer përgjithësi. A pajtohesh që publiku është ai që e aktivizon një artist? Mbi gjitha publiku është ai që vendos a ban as ban konfirmimin e një artisti. Dhe në qoftë se publiku të konfirmon dhe të pret me ngulm, si thonë, për të pas afër vetes, nuk ka gjë që ta ndalon as media, as kush nuk mund të. Qysh ka mundësi me u shndru këngëtari për një kohë të shkurt në këngëtarin më të kërkuar tregun shqiptar dhe më të shtrejt në për evente dhe në për dasma? Tashi, unë kisha një eksperiencë, një aventurë që e kalova para pak kohësh, por ajo ishte një trampolin për mua, po unë gjithmonë e kam prit këtë gjë, këtë shkëndi për ndezë atë zjarrin tim. Dhe janë këngët e mia që unë i kam bë bashkë me maestron tim. Janë projektet e mia që mua më kanë ngritë dhe më kanë çuar këtë pikë që jam, jashtë publiku që i kam mirëprit, i ka konfirmuar ato këngë, siç tham pak më para, që jam shumë mirënjohës, jashtëzakonisht falënderues për secilin nga njerëzit që më suporton dhe që më kanë mbrojtë dhe që ka kuptuar brenda meje atë mirësinë, atë karakterin e mirë shqiptar që kanë vazhduar me projekte që e kam treguar në projektet e mia. Qysh ka mundësi me u kthy këngëtari më i shitur në tregun muzikor kaq shpejt? A je më i shituni? Informatat tona po thonë që je shumë i shtrejt për momentin. Se kur ka shumë kërkesa, çmimi rritet.
Tashi, si që ta thash, janë projektet ato që të ngrejnë. Dhe kur Projekte ti- bojnë plot tjera i kanë qenë në vit, po nuk funksionojnë. Puna është se s'funksionojnë ty pra. Që ato me i bo, Se unë ati- s'funksionon. Po e boj unë dhe ja di atë, kam një farë recete, kam shkruajt. A është mirë më konë ma i pagumi në stradën shqiptare të Shqipërisë? Është mirë, tash shpëtim unë Hë? nuk jam ai. Më i pagumi. Kështu që Kjo e bjen që unë përraj dhe më thonë. Amore, sakt që di që unë e di që po vlasë. I shton senet 50% ma pak. Ma pak, dhe më thonë i zogla. Unë jam modest, dakonisht në këtu më përfundime, po... Edhe unë jam shumë modest, edhe që Po, ndroj tek modestia. për që s'po thamë ma i pagume, nështë po ndër ma të pagume dhe ma të kërkume, kjo nuk do në diskutim. Po, në topi 100 pa tjetër. Topi 100? Po të regohet thonë të shumë modest, amo statistika në teren flasin ndryshe. Okay. Që që ki punë me stradën, me kolegët? Të them drejtën, për shumë artista, edhe pse nuk njihem nga afër, e gëzoj atë respektin dhe më kanë ardhur shpesh herë edhe të fala nga ta, por nuk jam përfshi shumë me ta, sepse shoh atë drejtimin tim, ja uroj secilit prej tyre më të mirën nga vetja, nga projektet e tyre. Unë shoh hallet e mia, s'kam qef me mbran ato rrugët e mia me mbo pengesë në gjë, dhe për mu u bof 100 vjeç ai koleg ose qoftë kushdo. A ma mirë ki raportet me moshkujt e stradës a me femnat e stradës? Me të thënë drejtë, me femrat patjetër që... Ma mirë ki me Po, femna, a? normal. Me femrat jam shumë më i butë, jam... Ma i but? Po. Me moshkuj pak ma jega. Po gjithmonë, ai ke pa ato të elektricitetit, Po, dy polet, nuk përputhen. s'bojnë. A ki nejt kalume me nej këngëtarët e stradës që na nuk e dim? Ose me sa? Ose... Tregona pak për raportin. Se kur i ki ma mirë raportet, mandej ato Shpëtim. kanë dimenzione kështu pak ma... Për diçka shuhem unë, Hë? dhe jam mirënjohës nga Zoti për këtë virtyt që ma ka dhënë sekretin. A sekret. Dhe unë sekretin e vlerësoj edhe tek ti ose tek dikush Kur e mon. që e mban, dhe unë jam një prej atyre që për mu sekreti është i shenjtë. Tani në jetën time dhe në rrugtimin tim çfarë s'ka. A mundesh Me me u përgjigj hulumtu aty kështu ka pra? shumë A mundesh gjëra, me u përgjigj po. kështu? Jam shumë A mundesh me u përgjigj ndryshe? 5? çfarë? 5? Që i vjen 5. Numri 5. Po ose jo? Do më thonë, po ose jo? Po. Patjetër. Po. Po. 10? Po. 20? Tash 20 mos i jo shumë. 18? Kur i musha 18 vjet. Okej, 18. Besoj që publiku e kupton mesazhin edhe ato që ka e folëm na. Jozi, çu e ki jetën, a e bën jetën e shtrejt? Do më thonë, kur të shumë me gjitha ta njerëz, me gjitha ta miq rreth që shoqënohesh edhe që ndon kohën ose shumicën e kohës me ta, tregona pak për koston e jetës tonë. Unë sajohem shumë thjesht, Po, por jam i rrethuar me njerëz që kanë punu, kanë arrit diçka në jetë okej. dhe e kanë çdo gjë të plotësuar në jetën e vet, por gjithmonë qëndrojnë me atë modestinë, thjeshtësinë, sikur të ishin si gjithë njerëzit normal. Dhe mbi gjitha vlerësojnë ato që kanë rreth vetes, ato që kanë krijuar. Dhe unë më gjen kudo. A është e shtrejt tash jeta për një artisti kështu kur, se sigurisht ka një kosto edhe suksesi. Se Patjetër duhet që- punë, duhet Patjetër që rreth, tani. duhet këngë të mira, videoklipe të mira, duhet udhëtime, duhet ka një makina pak shtrejta. Se kur lëviz shumë të këtë kohën, duhet një makinë pak komode. Duke vazhdu nga makina, duke vazhdu nga jeta, nga gjithë njerëzit që ke rreth vetes, normal që është 10 herë E ka kostën e vetë. më me kosto si që ishte më parë, patjetër që po. Po, është diçka që për secilin ka më hangër, për secilin ka atë nafagën e vet dhe Ka mjaftueshëm për ka secilin. mjaftueshëm për secilin. A je djalë emocional për shembull? A dolën lot në herë? Them drejtën shpëtim, u bën disa vite që jo. S'dalin.
Zot mos më provon në gjë shumë të rëndë, po jo. Dhe tash jo, 4 vjeçarin e fundit jo. të fundit jo. Po. Domethënë nuk leton. Zero emocion, domethënë e përjetoj vujtjen ndoshta ndrysh. Aha. Përjetoj brenda, Me po, dhimbje mbrana. me dhimbje mbrana, edhe më ndikon ka herë në shnet, po jo Aha. me qaj. Nuk çon. Po nuk ka asgjë që mundet me bë krenar që s'qaj se Jo, thjesht Po, a ki kështu si pjesë jo, karakteri që me do lot. nuk e kam këtë pjesë. Nuk e kam, Zot mos më provon diçka të rëndë. Lutem që s'm mos ka me pas provu që 4 ndaj vite, po në humbje shumë të madhe, për ndryshe jo. Ka shumë gjëra që munden me ndodhë në jetën tonë të përditshme, për shembull, s'ke pse me qaj. a vu ndaj Me të herë. lanë e dashura, A vu ndaj herë. Që vuj. do të me dalë këtu. Patjetër që vuj. A vu na? Vuj shpëtim, por jo me qaj. Jo. Nuk çon. 2 metra burri me Po. çajt për një të vujt Pastaj dhe vaj burrë dhe shkon në knoj. vërtet. Knoj. Marrë makinën, motorën vetëm edhe knoj shpatën shpat. pse je kaq temperament për shembull? Nuk jam gjithmonë temperament, shpëtim. Jo, sigurisht, po flas këtu për ato Po. çka kanë herë Në i shfaq. Shiko, Ha? jam moment të duhur. Është refleksi mbrojtjes. Po. Është refleksi mbrojtjes edhe kështu mund me thon, por jam momentin e duhur. Njeriu i duhur në momentin e duhur. Për ndryshe është djalë simpatik edhe është i buzëqeshur, është plot me humor. Jam. Plot humor është. Jam. Domethënë, Ti tash se je i vetmi besoj nga krejt këta gazetarët e Kosovës ose edhe Shqipënisë për zotin që jam shpreh më shumë pak ma kanë njoft jetën edhe të përditshmen edhe në rreth se si jam edhe në për njerëz keni gjuhë besoj se si jam unë. është djalë plot humor dhe e ka humorin e mirë, e ka humorin e inteligjent, e ka zhvilluar. Okej, çka e ki më të shtrajtë në jetë? Familjen. Rrethin tim shoqëror, atë rrethin që e kam, që e du pa hile, e kam shumë të shtrenjtë. Sinqerisht lutem që t'i kem edhe t'jem gjithmonë i rrethum me miqt e mi të zemrës që i kam fut në rrethin tim dhe mos t'kem asnjë dalje nga rrethi, sepse ndihem shumë keq po të humbi një shok ose po të humbi një dashamir. A kena i shok që E çmoj shumë. a kena i shok për te familjes që e don si me pas antar të familjes? Apo Dhe krejt kam- rrethi juaj, për zotin kam- gjithë ata, Për zotin, ha? ka shumë njerëz që kanë kalu shumë sfida në jetë që thonë ke shok 1 ose 2. Kam kalu shumë eksperjenca në jetë që më kanë bë me pas disa shok. A ka diçka në jetën tonë që ishe kthy prapë mbrapa me bo? Edhe një herë, edhe 2 herë, 3 herë edhe, 5 herë edhe. Po, patjetër që po. Ka. Patjetër që po, ka shumë gjana. A ka diçka që kishe hik? Që po thu se nuk e kisha bo prapë. Me thënë drejtën, jo. Asnjë Edhe gjë. pse kam pas do situata shumë vështira, pajtohem me atë që Zoti ndoshta na ka shkruajt, duhet me qenë ti ai për të kaluar kësaj rruge. Patjetër që po ta kisha dhe jam mundësinë, do kisha pranuar dhe do i kisha bën në mënyrën më të shkëlqyeshme, në mënyrën më të duhur, pa u ndikuar nga asnjë person tjetër. Bëj kështu, bëj ashtu, ose kisha bërë të timen me shumë vendosmëri dhe me shumë lezet. Nëse ishe kthy mbrapa në kohë, a kishe mendu që ka marrë një ditë, kjo ditë që sot e ki për shembull, me plot kërkesa për punë, me plot rreth, me plot njerëz, me plot gjona që sigurisht kam plotësu një jetë. A ke mendu këtë ditë në herë? Jo? Beso, e kam besu dhe e kam mendu gjithkohës, jam lut, kam punu shumë për këtë ditë, nuk jam rastisht, në beso. Në beso, shpëtim që nuk jam rastisht. Kam vujt shumë edhe kam vujt shumë më shumë se disa që... A ke që janë vujt apo. shumë? Kam vujt shumë. Ke vujt dhe më thonë. Po, patjetër. A ka pas në moment të vujtjes tonë kur je thy, ke thonë që unë nuk jam për këtë punë ose nuk vazhdon ose Po, pse e kam këtë jetë kështu ose. Po. Ka pas kështu trona momente. Ka pas momente. Ka pas një moment ka qenë aty që kam thonë me vete, Zoti ma, si ka mundësi, e kam talentin nga Zoti, po nuk e kam atë yllin me shkëlqy. Po, Edhe se kam- gjoj i derë me shpërthy. Jam mërzit pak aty, si ka mundësi më. Jam mërzit, po prap
Nuk e kam lanë. Nuk e dorëzu. Po kam qenë shumë afër, më beso. Kam qenë shumë afër Aja, shpërthimit. ka në afër, a? Shumë afër. Edhe nuk ka shumë kohë. Kam qenë shumë afër asaj për të thonë që stop. Më vjen keq vëlla, më vjen keq nga vetja, nga gjithë njerëzit, po Mos me vazhdu mo. po mos me vazhdu, po nuk e di vëlla, nuk. Tash ta bëj pyetje kështu, me çka ishe bën nëse s'kishe këndu? Ta di dhe anën tjetër çka bën në jetë. Me nxon pershin po toks nxon. Edhe nuk duhet grepit se je gjatë, e merr me dorë. Te jo shkon. Shiko tani. Do isha marrë me shumë gjana shpëtim. Ni, Më beso që kam ti ki talent. qef Do isha marrë me sport, me sport. edhe kisha shkëlqy Në cilin sport? në boks. Boks. Po. A shqiptar për boks? Në boks. Do të thonë na Ne shqiptar shqiptar sidomos në sportin vetjak. luftarak. Luftarak jena spysim. E vërtet. Po, E do kem isha- dëshmu këtë punë. E kemi dëshmu me shqiptar plot gjithmonë, sportista që gjithmonë, na me kanë plu. Sportista janë shqiptar të krenohen për këtë gjë. A të kanë ndodhur me në periudhë gjatë pasi lek në xhep? Shiko, jam rrit me halle, si çdo shqiptar. Them drejtën, nga mosha, kur kam dalë në Europë, kam luftuar dhe kam punu, më ka dalë leku, më ka dalë Zoti, më ka dhuru Zoti atë mundësi me pas lek në përdor. Çdo punë që e kam pas, që e kam bë, më ka pas bereqet, me të thënë drejtën. Okej. Se di jam kështu bereqet li. Okej. Edhe që nga mosha 10-12 vite, të them drejtën faleminderit Zotit, jam i mjaftueshëm. Po nga njerë Mjafton se une ndodhe me kam pa edhe lek, gjë. kur je në gurbet, Shiko. sidomos ti e ka në gurbet. Po, unë kam qenë gurbet. Shqiptar po, të vujtur në gurbet, po, pa shtëpia, jam me kon- qeraja, me e pa vërtet. qeraja, me E kallabllak njerëz aty në dhoma. E vërteta, po unë kam diçka që veses kam pas kur. S'ke pas vesë. Po, për shembull, s'kam lujt bigjoz, nuk kam, Aha. s'kam konsumu gjona, nuk kam, E ke bërë edhe normale, i ti kam pas krejt ato ingredientet Aha. rreth meje, i kam pas, po Okej. pas nevojë me pagujt. A të ka ndodhur herë me shumë lek, tash e kundërta. Si me shumë lek. Ndodh njeriu me se pas asnjë lek në xhep, po ka njerë ndodhi pas 100 lek ose Me 200 pas lek, shumë ose- lek apo pak? shumë tash, Po, po. pak më shumë. Po, Se po. shumë na kur s'kemi shumë na shqiptarët, Po, po, po. pak më shumë. Ka ndodhur edhe me pas Ka edhe ndodhur. shumë. A të ndryshon leku për shembull? Jo, Hiç. mos më ka ndryshu, mbeso. Kam pas situata edhe para kësaj. Aha. Kam pas një situatë para 5-6 vitesh. Aha. Një situatë që kam pas shumë lek në përdor. Shumë lek. Kur ishe Shumë në gurbet, Kur isha në gurbet. shumë lek. Shumë lek shpëtim. Dhe Dhe I njëjti. isha shumë i ri. I bona gjitha vetë, si s'kam njoft atë herë me Allah. më pas një për Po si ma kishe s'kam pa. njoft Jo si sot të tërë të Es me Allah bam ta lek këtu Po, ashtu. po. Ke pas shumë. Kam pas shumë lek. Dhe kur nuk jam diku, as kur nuk kam bë menin e madhe, vetëm kam mojt rrethin tim të fort, kam ndihmu, jam mashtru, A je jam djeg, mashtru po, ndonjëherë, a? patjetër, normal që po. Je Normal që po, mashtru. shpëtim. A i ke fal mashtrusit? Jo, falë, si kam me të rajt, s'kam qef me të rajt, po i kam prit. I kam prit. A jem përgjigj mandej? Janë përgjigj, po patjetër, s'ka rruga aty. Do më thonë, ai që të mashtron, Ja, kthim mrapa, s'ka shpëtim tani. ai duhet me Ti u mundesh me përgjigj. mashtru mu për disa kohë, po nuk mundesh me mashtru mu gjithë jetën. Se i ditë, sillet, e vjen i ditë, Kur takohemi. po. Do më thonë, në këtë pikë, në qoftë se Diskutohet. dikush të mashtron me vetdijet plot, me tendencë, me të dëmtu dhe me të bë keq, nuk e fal, edhe nuk e lën me Me i ka i mashtrimi. Në një mënyrë veç prito zot rreziku nëse vdes. Nëse vdes i ka halal. S'kena që bëjmë. po i gjallë, I gjallë jo s'mundet, i gjallë jo. se lejon matematika. A je djallë që të frigon ai sen? Elektriciteti. Rryma. Rryma. E vërtet, e frekshme është. Po. Sidomos ku i prek të dy fazat, do të thonë ajo nuk të fal më. Po. A ka ndonjë njerin që Vetëm pa drejtësia, nëse Ha. i hyn hak dikujt, okej. frikohen. Po robi gjallë që jesë në dy kohë? Frikohem sepse e mendoj atë njeri si veten time Aha. dhe me plot vetdijen time i kërkoj falje ose e bindi që ishte një keq kuptim ose i gjë.
A do me thonë, Po zakonisht nuk je djalë që kur gabon, kërkon falje. patjetër që po. Është shumë e vështirë me Kjo gabu. fisnike. Është shumë e vështirë. Por me është gabu, fisnike. Por falja është diçka që unë e bëj. Institucion, dhe ke Sabri Feyzullahu, legjenda e jonë. përshëndesim, Falja po, është institucion. Ashtu është. Do me thonë kërkon falje. Institucion në vete. Falja patjetër që po. Patjetër që po, sepse unë e mendoj shpëtimin që unë kam gabu me të, e mendoj si vetën. Okej. Pse i ke nejt besnik zonës ku ke lindë dhe ku i rritë dhe nuk i shku si kur shumica artista me jetu në Tiranë? Të thamë drejtën, tani në Tiranë kam shku me shkollën, Po. kur isha student, por gjithmonë kam qenë i lidhur me zonën. Dhe i kam nejt sepse janë njerëz të tillë që bëjmë gjithë për një për gjithë. Jo, si ka mundësi që aja zonë, shqiptarët janë kështu me 7 hedhën gjatë, mlaj, po si ka mundësi aja zonë ju i krejt kështu ka 2 metra gjys? Ja ka falë natyra. Zoti, ma, ku me ditë. A je besimtar i madh? Po, A i lutësh Zotit shpesh? i lutëm Zotit, mund besoj në Zot. Po. Besoj në Zot, besoj në energjinë e mirë që në qoftë se ti lutesh për të arritë në një rrugë dhe i e njeh atë rrugë me ato gjona që i nevojiten asaj rrugë. Jo me orë me këtu me lopat, me kaci, për shembull, tamam. Po. Besoj, lutem, punoj fort. Dhe Zoti më ka shpërbly mundin edhe mi ka hap rrugë. Pastaj ka të bëjë shumë edhe mënyra se si jem me njerëzit. Se unë qoftë se unë jam për shembull i thjesht me ty, e kupton ti në sytë e mi edhe në punën time që vërtet ky djalë ka këtë talent. E ka këtë virtyt, këtë talent. Këtë virtyt, edhe ky djalë do me hec, është i sinqert në këtë rrugë, nuk kursesh, beso. Edhe ti vetë ose kush do të jetë, nuk kursesh. Jozi, a je si në paraqitje publike, si në jetën private i njëjti? Zakonisht artistat ndryshojnë. Do janë më të ëmbël kur i ki kështu. Unë ndryshoj. Unë për shembull në jetën time, në përditësinë time, jam njeriu më i ëmbël. Domethënë, jam zemra e gjithë shoqënisë, gjithë rrethit. A janë shumica artista kështu se zakonisht ka pak që e mbulojnë pa karakterin me një farë petku artistik dhe në situata tjera sillen pak më ndryshe, janë pak më arrogant, pak më ashtu, nuk bojnë. Po, jam. Po thom, kam pa edhe raste që ke pa dhe është e vërtet. Që i ke pa dhe jam i sigurt. Mlon me do kapuça, mlon ka pak, shumica e rasteve jam i sigurt që e ke pa, që është kështu, siç po thu tani. Po. Po tani lume ai që është i thjesht. Do të thosh ti me publikun, me njëri që të don, me njëri që e kupton si të don. Tani gjon muzikën, ti do të më qenë shumë më i afër për shembull. Okej, nuk mund të jesh gjithë ditën mas një personi. Po për shembull është një farë turme, le të themi, jo shumë e madhe, që kanë qef me të një gjuhë. Ndoshta ti je në një lloj stadi që thuaj, jo, mas nuk mund të shkoj atje. Është komplet mënyra më e gabuar. Por mos t'ia dhon mundësinë çdo lloj publiku me të prek me të ndje. Por ti gjithmonë duhet të mbash atë pozicionin të artistit. Se duhet me të morë njerëzit ty ndosma, edhe që po të morin shumë. Se për shembull. Çka ofron ti më shumë se të tjerë, ose pse? Po pse ja shumë e thjeshtë. Se ke shpërthy ka shumë nëpër evente. Është shumë e thjeshtë për të kuptuar që jetu kohën e 2026-s. Okej. Nëse merr mu jetu në 2026-ën e ke kuptu. Je i update-um. Po, domethënë, je të marr update-in e 2026-s. Okej, domethënë ti je trendi i kohës moderne tash që po jetojmë. Po, faleminderit. Faleminderit publiku, siç e thash. Hej, po gjujnë edhe shumë bakshesh kështu jos? Qartë puna gjitha ti leku që po hedhet në për Zotin. Jam ai këngëtar, s'po themi vetmi, por jam ai këngëtar që mundohem t'ju them stop, të lutem, mos më. Të lutem. E ke kry për, po. Po, e ke kry, të lutem, i ka qitë jetit, s'du më, të lutem, ja bëj shu. Po. Publiku, Zot shtoja, po.
se ne tash lutemi që ata të jenë mirë edhe na jena mirë. Sigurisht. Kështu që Edhe shqiptarëve ku i thu mo, ai dy fishin. E kena këtë deformim profesional. ky gjë po tash do të më nis me jam ndryshu. Bjeri, Bjer, do të më Na thonë fanalen. vetë nonën ata. do më thonë shumë hidhin. Shumë hedhën. Shumë, ha? Shumë hedhën, ka dash Zoti i kanë punët edhe, do më thonë rrethi edhe ata që naftojnë, ka dash Zoti i kanë mundësi të mirë. A mundesh me mi përmbledh kështu shqiptarët me 2-3 fjali? Qysh e sheh popullin ton, jaz? Vonë jena popull bujar, dim edhe me u knaq, dim edhe me u hidhru, dim edhe me reagu. Për mendimin tim. Amo, Se tash ka pas shumë përzierje, shumë gjëra, po shqiptarët nuk ka racë më të mirë në botë. e vërtet, Nuk ka. fisnike, Fisnik, mikpric, trima, trima, po, të zgjut besa, po, dë bukur, pashë ma s'ka, ma si vajza shqiptare, si djemë shqiptare s'ka. s'ka, Nuk ka. Do më thonë, i kanë gjithat mirat. po. Por, del ndonjë aty këtu, Aty këtu, aty këtu pas ka ndonjë. mal pathi. Po, s'ka mal pathi, puna është se do të mja po pagat mirat Po e vërtet. A Amo, dënën. shumica dominon e mirë. shumica patjetër. Dominon, pa tjetër. Shqiptarët janë numër 1. Sinqerisht, jo se jena ne. Jo, si ke punu ma shumë me shqiptarët Kosovës. Po mënaj, Shqipëri, Kosovë. Kosovës, Edhe muzikën e kisë si kur veriu, dhe më thonë si kjo. tani Si ta kjo kam pjesa- thënë edhe herën e parë. Po, Unë jam verior. po, Po pas të bëj fare me pjesën e jugut, se i kena vleza, i kena Vllazët, zemrën sigurisht. ata. sigurisht. Por, veriu i Shqipërisë, Kosova është si veriu. Se s'po themi veriu është si Kosova. Bravo. Kosova është si veriu i Shqipërisë. A pajto është jemi njësoj, dhe më thonë si Një- me ndoj mullë për gjysë. Për Na shqiptarët zotin- jemi njësoj. 100%. 100%. Njësoj 100%. Nuk ka si lloj Ke pa thonë ma herët që kështë jetu në Kosovë me shumë knaqësi, dhe më Po thonë. tjetër që po. Unë bile jam shumë afër edhe për të bërë një investim të në Kosovë. A, në ilagje me ndërtuat? Jo, S'ka ki melën me bo. Një gazonierë të bukur. se- Ka si e baj gasonjerës të mas pari, haja ty nuk të nëzana vëlla gasonjerja. Në thonë gasonjerë, E shti kryt apo? gasonjerë 8 dhoma. Vetëm Gasonjerë 8 dhoma. kështu i quajmë. Jozi, Po, e ke bëj kong për ditëlindjen, tash. po. Ma herët e hape emisionin me një kong, me një balad për qiftin. Do thonë një kong fantastik. Tekstet, po më duket që po i shkruan edhe vetë. Atëherë, Ha? jo po më duket, Ha? unë i shkruaj komplet vetë. Komplet vetë tekstet tua. Pjesën time e shkruaj komplet vetë. Gjithmonë nga ndodhë kështu. Nga kënga amore që kam pas para 2 vitet e fundit sidomos, edhe më para, po sidomos 2 vitet e fundit çdo projekt, tekst melodia është i imi dhe i maestros tim në harmoni Mirelit që Mirel Djali. jam me fat që e kam. A e ka naj nof ka po vetëm Mirel Djali? Kjo është orkestër. Po, Është një fantastik. dhe është orkestër, beso. Është fantastik. Ka më të mirë. Është fantastik. Pastaj kemi fatin edhe për Emrajn që Emrajn e kemi djal. është një Flori. usta që Do me thonë tekstet vetë. tekstet dhe melodin, Vet. vijë melodike e kam vetë. Pastaj Po orkestrimin. të bika me pagu vetëm për orkestrim. S'pas ke shumë shpenzime. orkestrimin edhe maestro që më ndihmon me pjesën e Harmonime. harmonive dhe Nuk po të bika me pagu shumë. Do me thonë tekstin vetë, muzikën vetë, vetëm orkestrimin. po, vetëm orkestrimin. S'pas ke shumë kosto. Me- Gjirimet më ndëj. Videoklipet. Po, më xhirimet ndej. janë këto, videoklipet janë ato që kanë më shumë. Për me ndërprej intervistën, kësha pas qef me na knuj balad, kështu. E ka baj balad, publike dashur, të frekshme. Që besoj që shqiptarët kanë me kalu verën të vujt, edhe me u pjek ndjelli atje kur shkojmë në Shqipëri, të e ngu A baladën dinte e, se të e ngu baladën e Jozit. muzika edhe vujtja sidomos, me nxënë në breakdate-it. E rëllë Atë është. që është bon diell. Po, do më thonë, kur shkojsh në shtëpi, lëkurën së ki. 5 herë më i rënë është diell. Direkt nash të ki, do më thonë edhe mishit shkon. Apo na Eksakt. këndon? Patjetër që po. Hajde për hajkoft.
kujtesa, nuk t'harroj se kam të zemra. Edhe nëse nuk shesyri, nuk t'harroj se t'mbaj të shpirti. Edhe nëse m'hum kujtesa, nuk t'harroj se kam të zemra. Edhe nëse nuk shesyri, nuk t'harroj se kam të shpirti. Më duru ku bëhet fjallë për ty, je pika i me dob dhe ti mi le di. Zemën më ke marrë, jetu ma shkri. Mere, po nuk bon me thy. Shumë njerës kanë rënë dashuri, po as kuj si unë me ty. A kupton ti o njeri, që te du veç ty. Edhe nëse m'hum kujtesa, nuk t'harroj se kam të zemra. Edhe nëse nuk qesirin, nuk t'harroj se kam të shpirti. Edhe nëse m'hum kujtesa, nuk t'harroj se kam të zemra. Edhe nëse nuk qesirin, nuk t'harroj se kam të shpirti. Hajde shpejto! M'hum kujtesa, nuk t'harroj se kam të zemra. Edhe nëse nuk shesyri, nuk t'harroj se t'mbaj të shpirti. Edhe nëse m'hum kujtesa, nuk t'harroj se kam të zemra. Edhe nëse nuk shesyri, nuk t'harroj se kam të shpirti. Kloft, A pajtosh? zemra. Pajtosh me hitin. I pa diskutueshëm. Pret, rrim pak në kom, se kena me ullë boll. Pedim që artist me konë ka shpenzime. Mon, dalin ato shpenzimet. Po. Në qka shpenzon ti mas shumë ti? Në projektet e mia. Po, e diskutu ma të pjesë. Në Pastaj, dukja, duke pa tjetër që po. ka kosta, Ka kosta. vesh është bukur, Mundohem. firmato, Mundohem. aha. Ka Tu, kosta. syzet nëse nuk gaboj kartjerë po shkrujnë, apo? Ka A jenë të kështu orja? Janë të... I ki dhuratë, sigurisht. Mikrofoni jo nuk është i shtrejt, nuk është i shtrejt ky joni. Nuk është shumë i shtrejt mikrofoni jon, po... A përshet që shkoj dora vetë. Shkoj dora vetë. Do më thonë, ka kosto. Ka kosto. Për më Por- duk bukur, Ka edhe shumë dhurata. krejt dhurata. A e kupton? A ma shumë të bojnë dhurata shokt, a shoqet. A Jo, femnat, a moshkujt. Atëherë, shok me të drejtën vetëm ata si jetojnë jashtë. Po, kur të vinë verës, Me zor, se nuk, sinqerisht nuk, as nuk jo kërkojmë, po, sepse i falenderit Zotit i kena vetë mundësit. po, a mo dhuratën e do dhe mreti, se është respekt. E pranon dhe mbreti, Po, sepse kur e ka ble atë për ty do të me pranu gjithë. absolutisht, se bini Por, sa ma me vlerë që është, e ki obligim ma shumë me... Falenderojmë Zotin që ja u ka dhënë mundësinë Shokëve. shokëve tonë, Okej. edhe ofrojnë, na kanë dhënë shumë gjona, por Mhm. pastaj janë këto shokë që Hmm. e din këtë jetën moderne. Dhe në qoftë se ti zgjedh qëndrosh pak si tu hajtë mos s'ka live se unë i thjesht jam. Mhm. Atë do një po zemër ti je zemra, din me kanë një Do- të zemër. A ka kështu femna që Qysh, femnat janë ato që e kanë ndryshu krejt atë ritmin e jetës, a? krejt mekanizmin e Këtu i din trendet, këtu i din krejt, këtu bashkë, krejt, lukset këtu. Beso po këtë gjë. Po, a? Po. E Rolexin, a është femën, a moshkull që ta ka dhuru? Ja, E po varësisht. kjo është A është Rolex ajo? Po, Rolex është. Rolex. Nuk Kjo- banë shumë ky. kjo është puna ime. Puna. Po. Si bjen kjo puna? Puna ime më ka shpërbly, Okay, do Dhe- të thonë e ki kujtim të vjetër. ja ka bë dhurat vetës dhe orës punës Për orëve të punës, me Për me po sa kushtu- orë ke punu. për me kushtu ora e punës. Mhm. Okej, e kuptova. A mund të më tregu për publikun ton sa femna të shkruajnë në ditë për shembull? Në ditë. Shpëtim. Për Zotin A shkruaj. përsisht?
për Zotin i du shumë, Po, edhe du shumë t'ju përgjigjem, Po. sepse jem ka herë që nuk mundem me përdor telefonin Po, dhe m'vjen si, ashtu. informacioni. po, Edhe vetëm me mbaj shtypër aty shoh disa mesazhe që më kputet shpirti t'ju kthehem, t'ju përgjigjem. po. Po tash nuk kam kohë shumë. Është normale. Disa mesazhe të më pikante, të buka, të lezetshme se Po. nuk ke qare, do të më anulu edhe shpejtim desku. Po, prej vllai Mi minut. thon ka dalë ai sekond se Po, vëlla se s'munën. Shkruajnë shumë. shkruajnë shumë. Shkruajnë shumë edhe janë këtë nivel kualitet, çfarë kualiteti shpejtim nuk e di domethënë. Si e mot këtë cilësinë ti, kualitetin vëlla? Tash Hë. shpejtim. Shifet ti, mollë Të mirë, lutem. o vëlla. Të Njëri lutem, mirë shifet. të lutem. Hë. Tani flet mirë malli. Flet Flet vetaj. vet, mollë. O, flet vet vllai. Flet vetëm jam bën profilin aty. Okej. Ata kanë inati këngëtar, njerëz të tjerë, rrethe tjera, ose grupe tjera, ose Vllachko. ata që mojnë ka pak kështu inati zili për punën, suksesin, për Aty jemi drejt për drejt. pa dorza. Shumë inati. Shumë inati, ja, Për pse, zotin, po. pse bre. Sepse është punë A e nuk të tillë. njohin afër, a të kanë ai farë xhelozie në Tash biston? është vetë puna Po, që ka inate. Ka shumë bryla, ka shumë Xhelozi. intriga, po. xhelozi. Po në përgjithësi këtë gjë e bëjnë vetëm ata njerëz që kanë mungesë aftësish Dhe të suksesit. dhe të suksesit. Okej. Dhe mundohen për të bëjë intriga ose Mhm. për të pas xhelozi ose Mhm. për të krijuar atë urrejtjen. Kështu direkt nuk Por- besoj që të vjen dikush më thonë të kam inati, të kam ashtu, të kam kështu. Me Nuk. bë me marrë kush direkt për Zotin e marrë jap dorën e puthin ball. Do të thonë aq deri atë pikë shkon. Ju them bravo qoftë se ti je i drejt për drejt pak. Kokë burr. Po sepse ka vllai njëri që Po, se vlla. dua se nuk dua. Nuk vlla. du më leo, Zoti s'kam të vllaz, ruaj, nuk nuk të du. s'kam vlla. çaf me të Paula për Si e? shembull. Po Po. me më thon për mu, shembull. pasha Allahun, pasha kët, pasha atë, të dua këtë më bë. A do të thonë ti këta maspinës që janë që thonë ti je bravo kështu, Po. et ka pak kështu Po, brylin, po kam ata nuk i diçka. don ti, ha? Faleminderit Zotit. Aha. Jam mirënjohës që sa është kursy me mu, Aha. që më ka rrethu me një lloj bendi dhe Po. me një lloj Ekipe. kam një lloj ekipi që janë të frikshëm. I kam Dhe po. ata Ja i kam po, ja i kam po. Ata janë të sinqert dhe janë sinqerisht ata që më mbrojnë shpinën dhe më bojnë shpinën qelik. Çelik. Po, ndërsa këta të tjerë që xhelozojnë, jo them sinqerisht që nuk i mundën me hyj atë në rrugën time. Se rrugët është e vështirë pak. Për Zotin është shumë e vështirë. E vështirë. Po, sepse siç ta thash, jam i formuar si kjo dora, se nuk Po. është veç i gisht. Po. Janë ka gjithë gishtat pes, dhe unë kështu ka jam. muskujt. Vim 5 veta dhe të sqarojmë. Edhe Ha, atë rrugën Po, që e kuptova. shtrojmë ne, zor është me shkel, ha? e ke të vështirë më beso. Me shkel. Po. Beso. Okej. A më të mirë janë këta që të thonë jo nuk të du direkt, a ata që thonë të duhen pak nuk dojnë. Po, tash Këta janë ata, Thash pak më A, parë. poj, ky mas Unë pinës e ky me lypi një që ashtu, më thot në sy, nuk du. nuk du vlla, nuk të du edhe shnet. Po jo me mushtia si kur ndonë dhe në vërtet, unë i di ka gjanat të shpëtim. Sigurisht, Shiko. ai shifet njeriu kur Tani, donë po, ashtu, edhe nuk më donë vinë- edhe kur më ka. vinë shumë informata, A beso. ki kështu informaciona, ha? Për Zotin. Ka shumë. Shumë. Ekstrem. Do më thonë një fellën këtë farë punë. Ekstrem. Jam shumë thellë. Fell. Beso. Jam update i 2026-ës që i Aha. ka gjithë ato ingrediente që edhe vetë pa pas nevojë ti të vjen ai informacioni. Po. A ka nevojë dikush me u tut pe teje? Ose kush duhet me u tut? Vaqko, Ha. tash tuta nuk. E mora kështu si tuta pa parë është. Edhe s'ka ilaç. Merë sa Edhe dush, është po, pa ilaç. s'ka ilaç, Tani po. nuk ka pse mu tut për shembull për vetëm Po që për shembull unë të kam bërë diçka, a do të me u tut ma? vllachko. A, këtu po thamë unë. Pasha Zotin vllachko. Hë. Do më thonë, po, bërë diçka jo, kur flasim, na dim që jemi kështu, po. Zotin Të kam bërë diçka, për shembull, vllachko. Nuk ka të Ose rregull. hajde vllachko. po Hajde thuj, paraqitu. e kam bërë, Se jena njerëz e bona. po, po, la, ka bërë gjalli, Hajde, po, vjen robi edhe ullet, ka të peshku aty, ha? Te peshku, ullet aty e Po. porosit një pesht vogël Jo të njerëz, madh, edhe mos u me- gut. Mos unë gut, Edhe thot, e bona ka ajo është burnore, fal, ajo është fisnike, si e s'tha, tha më është herët, një po, institucion. edhe njeriu ka bën, Po, por nuk është mirë. nuk bën Për mirë, Zotin s'ban. zbën, S'ban sepse as vetë unë s'gaboj. po, Beso nuk gaboj o shpëtim, nuk di me gabu vlla. po edhe kur ka bën një me qëllim, Dhe kam diçka. hë, Dhe njerëzit që më rrethojnë janë Po. aq transparent dhe
të drejt për drejt me mua sa që më thojnë, jo, s'kujdes, jo, s'ban. Mos bë gabime. Edhe unë direkte kuptoj nuk ban, Okej. nuk ban. Ai që ka bën, domethënë. Mos më kon fort komod. Ai bjen kështu. Vaqka s'ban pra me gabu. Okej. Iku gabimi. Nuk ban. Respekt nëse ka mundësi. E kam në Egjipt keq vëlla po Të kalume. të kalume. Respekt nëse ka mundësi. Nëse s'ka mundësi, asat falsitetin, jo, punën e vet, jetën e vet, Zoti ja boft mbar edhe çao. Mos përzihet ka punë tona. A matrone kishu plakën a buksin? Vllachka. Hë? Vllachka. Cila është më e rëndë? Nëse si të thon kusha më i rënd telefoni apo plumbi. A, domethënë po, kuptova. Marketing. Jemi kthy prap me Jozin. Jozi, ku dallon ju me artistat tjerë, për shembull, ju rryma juj, kjo populloria moderne tash që po shfaqet, që e bën edhe ti, personalisht, po nxo me këta që bojnë hip hop, me këta që bojnë R&B, me këta që ku dallimi juj, ku e shet ja vijen që ju ndon ose ju bashkon? Ne kena shumë favore, më shumë se do më thonë rryma jo, Po, është sepse jemi më afër popullit, edhe më e gjatë. edhe më e gjatë, edhe kemi disa lloj mundësish për të fut dhe për të pas përfitime. Po, në tregu më i gjatë. Në treg, sepse kemi live-et, dasma, ditëlindjat, koncerte, çdo gjë. Janë më shpërblyese, mendoj unë. Cilët janë më të fortë tash? E jona, Ë? qysh më të fortë, çfarë kuptimi? Po edhe kështu fizikisht edhe vokalisht edhe Po s'do mena vllachko. s'do men, ha? Këta të popullorës të shkënjin a vllachko. Ta popullorës, qifteli. Njekin qifteli dhe në kufi. Dhe e vërtet. Mandej këta që bojnë për shembull hip hop e kanë ndonjë problem, s'mujnë edhe me ik. Po, si pengojnë tuta. Pantallë kanë pak më. Pantallë t'i ulin vet, e pengohen vet. Po e nxo me të fut me i dhum, me një 10 të tillë bashk. A kishe mujt me mbijetu? Po e nxom një Big Brother me një 10 kështu me një Big dhum. Brother, vllachko. Me i dhum. Jo, e mora si shembull kështu. Një Big Brother ndryshojnë gjanat, sa janë disa kushte aty. Po, Lejohet. kështu pa kamera kështu? Hë? Çdo gjë vi. Në vi po. Rregull, çdo gjë sistem. Ushtri. Si ushtarët. Gaditu. A gadito e kishë ti me najt, ha? Tjetër. Pse? Se folklori ka veç këngë 3000, s'ka aty. A da më thonë, këto është, ka dhe hip-hop, për shembull, rap që ka, këngë që janë të fuqishme dhe janë kogja, aty kanë lënë gjurmë. Aty llogaritesh si si not burrave. Po. Edhe not burrave luhet tjetër lojë. Një farani ekziston. Një farani ekziston. Ja aty tirçit do të. Not burra tirçit. Aty dalin tjera fytyra. Me ato të zeza, me gajtona të zi dhe aty dalin, aty luhet tjetër lojë. Tjetër lojë. Luhet loja jonë. Domethënë është rregullat janë ndryshe komplet. Dallojnë. Shumë. Pse s'po bën duete për shembull? As po don, as po thrasin, as po i thret. Shiko. Jo se nuk i thras, ose se nuk më thrasin, ose që nuk kombinojnë, po kam pas disa projekte këto kohë, kam preferu t'i kem vetë. Vetë. Sepse bashkëpunimi bëhet për një arsye. Ose kur je me dikant shumë dashamirë, ose kur don me ofru diçka dikujt, ose me marr diçka prej dikujt. Okej. Kur je i plotësuar me audiencë dhe projektin e ke bomb me shkëlqy ti në atë projekt, s'ka nevojë domosdoshmë. Nuk ke nevojë, sepse i plotëson gjitha kriteret vet. A është Shqipëria dhe Kosova vende ideale për me jetu një artist? Për me jetu është e vështirë, po në qoftë se këtu, në qoftë se arrin me depërtu, ja del shumë mirë. Je në rregull mandej. Je në rregull sepse ne kena diçka diasporë, ne kena shumë të fuqishme. E vërtet. Politikisht
a e njeh politikën ose a përcjell politikën ose me cilin krah në Shqipëri anon e majta e djathta cilin e ki më të fortë, atë majtën e djathën. Të djathën. Të djathën, E djatha se më kalon kur. Okej. Gjithmonë e djatha na kanë nxjerr faqe bardhë. Thëmë drejtën. Po edhe majta duhet. Po edhe Edhe majta duhet. Duhet me i rujt balancat edhe me të majtën. Po, Një boksier i mirë është. në të dy jonë. Jo, sidomos ai me të majtën. Aha. Por për pjesën e politikës, thëmë drejtën, kam preferuar të rri një farë, Po. mos t'jem shumë i përfshirë. Nuk është diçka që më përket mu, nuk është diçka që preferoj të përfshihem. Çka po ndodh në Berishën e kena darë gjithmonë, Berishën? me thënë drejtën, po. A prej zonës, a prej politika që i ka bo? Me thënë drejtën, prej zonës, prej asaj burnis që ka pas mrena vetës. Okej. Për ne që e kena njoftë. Okej. Se ka shumë njerëz që edhe ty ose mu na njohin në mënyrë të gabuar dhe Aha. Çka mendon që po ndodh në Vlorë, në fshatin që është fshati më i famshëm të shqiptare, Zvenec? A e kam protesta? Ose a ki me dal, ose a ka me dal, ki me dal? po, dhe jam pro popullit tim, jam kundra politikanëve të pist që ka kalu vendi jonë, sepse shumicën e rasteve politika e gabuar na kalon këtu ku jemi, se ne do ishim shumë më para. A mendon që mund me ndodhë edhe në zonën ku jeni ju me ndodhë një praktike tillë? Për shembull të Potoku aty me ndodhë ai kështu ai. Nuk e besoj. Ë? Nuk e besoj, zonën tonë e kena ne, na takon neve, e mbajmë ne si duhet, e kemi ngrit ne aty ku është, vetë ne zona jonë, dhe na takon neve. Ku i krym pushimet ti personalisht? Në Shqipëri apo Ku do të që, ku shkon pushim? kam shëtit në shumë vende, isha në Karaibe para. Në Karaibe? Po, Okej. edhe shëtis shumë vende. Lëviz? Europën gjithkund, Aha. Turqi, Greqi, Okej. E në Shqipërinë, cilën pjesë shkon? edhe Shqipërinë çdo cep. Ku të pëlqen me i kry pushimet për shembull? E du terrenin malor që ka veriu Okej. dhe bregdetin e jugut patjetër. Jugun, a? Po. Bregdetin. Po, sigurisht. Po ka pjesa e veriut, a shkon me Ka herë edhe po në det, patjetër që po. Patjetër që po. në Vizg, Po. Lezhë, Po, është Shkodër, Rana Hedhën është. Rana perla- Hedhër aty perla në- e veriut. Aty Rani është bukur. shumë. Shumë. Okej. A ki me u shëndru në herë në biznesmen për shembull? Me lënë muzikën ose me thonë ju në Shqipëri me spostu pak, edhe me u morë me biznes. Aktualisht jam i përfshim disa Okej. edhe një mirë edhe fushën e biznesit, por primaren si diçka tjetës time që Zoti më ka caktuar këtë mision për ta bërë ka muzikën. E dën këto. E du. Është gjithçka që unë, domethënë, unë jam për këtë punë, ja kam dediku gjithë jetën time, ja kam përkushtu muzikës. Që tek Okej. shkolla, që tek e vetmja punë që Jeta. kam bërë është muzika. Dhe A çfarë ndjeni është me kon milioner për shembull? ndjen e bukur, po jo e lehtë. Jo e leta. Po, Okej. po të foli se na jena me lek. Te ju në Ose Shqipëri, ju jeni me euro, ne jena me lek. te ju ma let bëhet milioner. Malet bëhet milione shumë shpejt. Dhe me thonë, milioner me lek, Po, jena milioner me lek. bëhet shpejt. Po, E me pound, bash edhe mërna natës të ne. me lek. Me lek, pra. A me ndonë a i hodhen bakshish 12 milion lek për shembull. Plus aja vjetra është hala ma let mu bo, me lek vjetra. Aty bëhet për Aty pra, aty për 2 orë. Aty për të. Aty për 2 orë. Po. E don folklorin. E ki qef E folklorin. du folklorin sepse unë jam rrit Për në folklor. folklor. Kam le, e kam të trashëguar gjithë jetën të dëgjuar dhe
nuk kam e shku. Po në qoftë se diçka ose jona në muzikë, folklori është numër 1. Është ai që na përfaqëson, E vërtet. është karakteristike jona. Edhe na trimnon pak kur knohet kështu. Na nxjerr pak atë, na nxjerr Jo. pak atë. Më saktë na tregon historinë e trimnisë tonë. E vërtet. Se ne trimnona me shumë gjana, Ha. jena trima prej, edhe në gjumë jena trima. E vërtet. Kështu që tregon historinë e trimnisë tonë. Na shqiptarët edhe jerëm ku të qohëm nervoz. Domethënë prej Të mysim. qohëm aty kështu Kretë, s'ka veç me nerva. në shpejtësi, Vetëm me nerva. me nerva. Po. Apo është nervoz? Jo zina herë? Qysh, në Edhe gjumë çka, apo... jo, kështu në jetën reale edhe çka të bën fort nervoz, që s'mundesh mu përmbajt. Pa drejtësia më bën nervoz. Të bën nervoz. Po. Pa drejtësia është diçka që më bën nervoz. Nuk më bën nervoz Po. as pak në qoftë se kam diçka që nuk jam për këtë gjë valla. Po. S'kam se të bëhem nervoz valla. Po valla. Pa drejtësia më S'di me lu futboll, çka ka lidhje, s'di me lu Po. futboll. është diçka që s'më përket mu, nuk jam i asaj fushë, zero. Por pa drejtësia është diçka që më nervozon, vjen i natë pse, ose keq interpretimet. Okej. Se ti je ndryshe dhe disa njerëz janë sekt, krejt nuk ta kuptojnë atë vizionin tanë ku je ti dhe thojnë jo, ma kjo është shoh, kjo është ashtu. A të pengon që kja kur njerëz gjykojnë pa të njoft afër edhe pse do të më gjyku për nash. Na kena çfarë pak na shqiptarët me gjyku kështu në distancë pa njoft. E kena dhe është e gabuar me thënë drejtën, Aha. të gjykosh dikan qoftë për një veprimi të vogël ose për një pikpamje të gabuar. Ti e shikon ndryshe. Okej. Dhe ti nuk je askush për gjyku ti për shembull. Duhet gjithmonë për me qenë pak me prit, me pub. A i gjelozon tjerë ti personalisht? Zero. Zero. Për zotin e zero. E pse gjelozojnë tjerë për kanë herë tek njerëzit? Po më thuj diçka pse ti gjelozoj. A do thuj të thonë kot. kur je në altë, Jo, po kur pse je ti gjelozoj stabil, valla? Veç më thuj pse ti gjelozoj. Kot bënu i drejt me mu, pse ti gjelozoj? kjo i bjen që kur je okay, stabil, je në Jam rregull me okay, gjonat valla, tua, unë me jam kështu pse super me gjelozu. plotësuar me veten, nga Zoti, nga vetja, nga rrethi im, jam super okay vllachko. Apo thu këta që nuk janë të plotësuar, këta kanë herë ditë edhe me godit, edhe në Patjetër, kështu. Po jo, me mbrez. ato mundohen me hedh balë. Çka i thu këtyre që të shojnë? O, lodhni o kot bre, lodhni o kot. Lodhni kot. Kot lodheni për Zotin se është e shkujt me prej ati i lartë. Kur ta jep ai Po nalt. du që ai lart kur jep këta poshtë, vetë mund më lënë shëngjin. E kam një këngë që do jetë shumë shpejt. Aha. E thot, është me të leme, jo me të bleme. A me të leme. Ato që ta jep Zoti, Punën që e keti sot, shpëtim, ke leti, jeti ai, zotnia. Gjanat e mia shpëtim i drejtoj unë. a ndikohesh në herë prej, Zero. a reagon me impulsivitet kur shet diçka që Deri më sot nuk kam reaguar. Disi e kam reagim, drejt për drejt, me thonë drejtën e kam. je drejt për drejt. Jam i drejt për drejt shumë. Okej. Po, kurse me hymë, me u lodhë, aty kur merr pjesë në një diskutim me një budalla, i bie që janë dy aty në mes. Jo vetëm një. Kështu që unë kam preferuar gjithmonë t'i la vetëm, të vazhdoj rrugën time dhe të preku ato që kam dashur me prek gjithmonë dhe Zotit i qofsha fal, ma ka mundsu. Jam në këto fillimet e mia, pretendoj që të kem Kujna ja një rrugë. kishe dediku për shembull suksesin. Kujna ja kishe dhuru nëse suksesi yt është në këtë gotë, kujna ja jep, thonë. Uno Zotin. merre. Tashi familjes time, Mm. nanës, babës, vllajt. Gjithë familjes time që kanë sakrifiku, kanë besu gjithmonë në mu, edhe si që thash njerëzit edhe rrethin. Jam njëri vlla, nuk e lëshoj rrethin tim vlla. Nuk e lëshoj sepse i kujtoj ditë të mia të vështira. E kujtoj hapin tim të parë që e bëm së bashku me grupin tim dhe nuk jam mos mirënjohës. Do më thonë, jemi njës për njerëzit që Jam ta ka mojë dorë. Pa fund mirënjohës. Kur nuk ndodh një herë me thonë që e ndihmova Jozën ose këtë gjë ja kam bëj Jozit,
nuk kam përfituar prej tij. Nuk ndodh ai. Rast. Me të thirr shok, çfarë do ore për çfarë do pune, domethënë ti je ai që Jam ai që lej punët e mia dhe nuk thu jam artist prit se jam tu e kënu i këngë këtu ashtu. hiq. Domethënë Një je aty stradë, ku duhet. Jam aty ku duhet dhe kur duhet. Me cilin antar të familjes ki më shumë emocion? Me nanën. Ë? Emocion me Po, nanën. me nonën. Po. Nona Nesa pika që dëm, jena 2 në 1 me vllajin. me vllahun. Po. Unë mendoj që ti je shumë djalë i mirë, po vllahu e ki shumë djalë mirë. Thonë edhe i bëjt fala për këtë se na ka mungu sonte, po ajo është pika djalit. Faleminderit shumë. Ajo është pika djalit. Të dy jeni të mirë, po ajo është Ajo pak më i mirë. madanoq. Madanoq i thoni ju. Faleminderit. Madanoq çka mang kështu. Faleminderit shumë. Kisha pas qef me të kthy pak në folklor. Po. Me na këndu kështu që është jaki ti zanat, edhe po më duket që ti nuk këtë bukur, po folklorin e përjeton pak më shumë. Hë? Është e vërtet. Por se di, ndoshta nga pikpamja jote, po unë mendoj që kam edhe Kënos. baladat i kam të A mira. absolutisht, po kështu folklori Po, pastaj knose, përjeton folklori pak, që ban pak më. Përfshihem pak më shumë. Del ai shqiptari për imrana Po, kështu. del ai. Del shqiptari, del. Po. Maestro, na gati për një folklor kështu të bukur çifteli? Hajde për hajko. Hajde jaz. Gjaks luan edhe zynin pish, ka fal zoti as gan djalo me këmishim. O djal me bez edhe me burni, shkel qytetin me shumë krenarim. O komandant, je shumë advetar, pas ka djallë none që mune to me të nolem. I merë një vesh, ju hazmit e mije, sa që kollaj, oh me mu me ushtyjem. O pasha zote, në kam dhënë prova, në hallet mija kur ka nos durom. S'm ka pa zoti, oh djal me u karit, brez mas brezi kjo shpi push ka qitin. O pasha bezen e pasha male, oh te burrat e for shpetim, oh gabimi, oh nuk falet. Kno zemra, Faleminderit. i qanë këtu. Vana va i dalë edhe i qanë edhe kështu. Ja u jap atë të meritumen, mendoj. Në vërtet. Se Kështu ka edhe ma shumë bakshish, dorën zemra, ku ulesh kështu, aty burrat edhe po ka shqiptari e hap koletën. E hap. Në qoftë se ka harru me të shtëpia, Po jem bo se shqiptar, ka me vete. jem bo shqiptar të mal me borë marjes, domethënë shqiptar të fort në këtë trojë shqiptare, në këtë Evropën, në këtë botën, në këtë Ka. ashtu. Ka, e Shqyr vërtet. marqian, Shqyr zot shtoj, zot maj. je ka në gurbet, je kthy, ke jetu jashtë, je kthy, a mendon a herë me i lang të trojë edhe me shku prap jashtë, për shembull. Yeah. A ke ndonjë pretendim tjetër në jetë? Jo, shpëtim, nuk mendoj, Aha. kështu 100% nuk se besoj se mundet me ndodh.
por një farë kombinimi, Po, pak atje, pak Pak. për shembull në Spanjë, po, pak e shumicën e kohës në në Shqipëri. Shqipëri, po. Shqipëri, Kosovë. Po në Shqipëri jeni ju vëlla, Kosova Bravo. është Shqipëri. Bravo, asa Llogarisë mirë unë këtu, këto. unë më afër të Asa kam kena ty, vujt na për këto Shqipëri, ju jeni Shqipëri, bravo. shpejtim, unë më afër të kam ty, se kam Po. Sarandën. E vërtet. Kështu që Edhe ma shpesh vjen këtu se në Sarand. edhe na kena edhe diçka tjetër, na i njekim ka shko zemra. Ah. Në zemra, ti e din Ah. tash prej Ah. lau që ta shtej. Kënej. E frynë edhe pak fryma, e bashkë. Edhe e frymë. E balam, lam shëbol. Jo, atë ka thirrë na kush ndonjëherë film me lujt për shembull. Ose a ki pas ndonjë ofertë tjetër përveç këndimit domo. Po, Ke pas ha? kam lujt një film tani, para pak Tash kohësh, tash. Po, tash. Çfarë Kisha një genre? rol shumë të vogël, Okej. sepse koha ime nuk ma mundsoj më shumë atë pjesëmarrjen time Aha. në film, po kisha një pjesë të vogël. Aksion, Isha- dram, Po, aksioni, isha, aksion, ha? po, shefi i policisë, Shefi policisë. po, edhe ka shku çdo gjë mirë, më pëlqen filma shumë, e ndjej dhe e shoh veten shumë në atë pjesë. Okej. Do të thonë nëse kena një ofertë serioze e shqyrton, Po, edhe patjetër. shkon. Dhe kam shumë shpresë që do jemi përfshirë si aktor kryesor shumë shpejt Okej. në një film. Kisha pas që për shembull me të pas qysh lun, qysh aktron, qysh se ka dalë në filmi ajo? Jo, ka dalë filmi. A po. ka dalë, Po, a? ka dalë. Kur? Që sa kohë? Ka rreth 2 muaj, 3 Se muaj. s'ma ke nisë më Allah? Do ta nisi. Ë? Jo tash e nisë. gjej vet, do Po të ti ma kam nisë nisë. më shumë muzikat se Me më thirrën premier më bor, ja, kur e bëjmë emisionin në Po. full kështu në muzikë. Po. A mendon se lun mirë? po, Që aktron mirë? aktoroj mirë, Aktor mirë, a? aktoroj. Të rrinë të rolet serioze kështu. Patjetër që po. Dhe s'mundesh me kuptu ti, A je serioz? a jam A je të serioz, lujt? Po, Do më thonë, jam. je i përfshim në karakter. Jam, e kam. Kisha Nëna pas qef Verës. me të pa sonte në një pjesë në një roli për shembull. Për shembull me të pa nervoz, ose me të pa të emocionum, ose me të pa të kajt, ose me të pa, po ty me të pa të kajt se nuk kaj. Mu emocionu nuk, se emocionu është let. Me të pa nervoz, besoj e kam ma let sonte. Me pa Më që të shak këto njozi se më të në mundshme kendim e ke. kena pa, në big e kena pa, qysh bëhet nervoz do njeri? Më të mundshme ke Ha? Nervozën. nervozitetin. Ma të shpejt, dhe më thonë, mujna me mëri, Po, ma të shpejt. më të prekshme. A mujna me bo një pjesë të rolit sonë të për shembull me provu. Patjetër që po, më. Ha? Patjetër që po. Okej. Po e nëzomë që jena në film. Jemi në film. I'm ready. Josefin Morku. A mendon që ka njerë bosh nervoz kot? Ose e lun, nuk je nervoz, zakonisht, po e lun për shkak të publikut edhe don më u shfaq pak ma nervoz se sa je jetën e përditshme. Unë zgjedh ta bëj atë gjë. Ti shkoj nervozitetit me nervozizëm Ëh. deri në fund, apo të luj rolin për të duke i tillë. A duket që e tepron shpesh për shembull? Jo, Nuk e tepron. jo. A bën kështu si je i fort vet, apo e bën sepse i ki kratë e fort edhe i ki njerëz të vërë mrapa se nëse si je me ata njerëz që je, nuk je ky që je. Ë? Tani, rrethën e kam shumë të fortë. Po nuk je edhe aq i fort që sa do po. Pak e hiperbolizon këtë farë punën e të fortit. Po kush je ti që mundesh me thonë këtë gjë? Unë jam ai që mendoj që ato që mendoj edhe e them. Nuk mundesh ti, nuk ekziston para meje. Ë? Nuk ekziston ti para meje. Jo, e di, po mënoj kështu, unë Po më me të s'mundesh po ti pyetje as- edhe më me pas mendimin tem. Jo, po e ke, nuk mundesh me pas këtë mendim se unë ta ndaloj mendimin. Jo, ti s'ma ndalon sepse Ty, është po, emisioni që unë personalisht- drejtoj. Ty personalisht ta ndaloj. E ke gabim. Se kam gabim hiç. Ja, kjo nuk është një, Po kjo e është një kam, emision, se kam- ky nuk është një reality show. Plus, na ke thirr vetëm të marrë në emision, vëlla. Nuk kemi thirr na, hajde. Zotri, Do të thonë kjo është era 2 që ti thret ti atë je vinë përballë emision. meje. Po, Dhe unë kam aftësi
Po. dhe mundem ty me të ndalu çdo gjë. Me më dënu? Sepse me të ndalu. A me ndalu? Ty personalisht në këtë moment që unë ty kam dorë si duve. Ja, s'ka mundësi, unë kam dhe me Ka bo shumë pyetje. mundësia, do me provu, po desh e provojmë. Po më kërës në emision, Po si ta dush ti, si ta marrësh ti? Tash unë kam marrë këtu në shtëpitë tënde, mos ke për te ftu ti? pron pak, Jozi, mos jetë të jo as pru pak pak. s'po të proj. Ti Jesh- veç më provo. Unë ti ke në shpitame, po mendoj që ti je në shpitane këtu. Po unë mendoj që ti je të pron pak me këtë fortin, Allah, Zotëri, se nuk unë je... jam vend tem, Ha? unë jam vend tem. Po, Rregull? po, Na kena luftu këtë për këtë vend. po, e S'ke vërtet, luftu veç ti. e vërtet, Këtë kena luftu. e vërtet. Unë këtu jam vend tem. Okej, dhe po, Dhe jam mon vend tem sa tjetë unë. s'ki nevoj me u boj fort, Po Allah. bohem i fort se jam i fort. Me ty, si të kam për ballë, Po, jam i fort. me mu je i fort. Po. Unë Kam kam përballë. det, dhe sa ti ke arë këtu, kam det me të pyet, Allah, për jetën Qa, tonë, për qa? pa agjitën tua, për Ti po ato thuj që e jo. ban të fort, ato që e ban se të ti, Zotëri, i ki Zotëri. 500 shoka që Tashi, si të presin për prit shembull pak se devijoj pak te situata, te devijoj- vendi devijoj- të atje te zona jote dhe mandej Zotëri, thu jam i me sot fort. me ka jam këtu vlla. Me mu. A jam vetëm, Po, a jena bashkë. po. Ti je në dorë teme tani, unë me ty bëj çfarë du. Çish mundesh me thon kështu? Çfarë mundem me thonë? Po çish mundesh bën këtë Po përfundim? mundem pra, se ti po më provokon këtë gjatë tillë. Un po të pyes, po të provokoj, po të Jo. pyes, ti mundesh me thon, thuj po po jo. si je, pra, do më provu vlla. Jo, Allah s'ke me provu se unë e di që nuk je. Tash ti O zotëri, mandej tash, thu që jo unë jam, po unë e di që ti nuk Mos më thuaj se si je, se ta vërtetoj se a jam. mendoj ose që jo. nuk je. A po thu mendon. Po. Tani mendimi është i lirë. Më Po falë, mos qysh mos e ma kështë bën provu, fakt vlla? krym, Qysh ma zotëri. dëshmon ti mu O këtë punë? zotëri, jetëm macaru, jetëm kalon tjetër për men po kaloj në atë nervozizmin e saktë. Qysh mundesh me... Tani, Po, mos më provokon dhe se don me shku mirë të shtëpia me përfundu çdo gjë mirë. po ka shënon në emisiona? Sotri po të paralajmëroj dhe është në të mirën tonë. Qa zgjedh ti, do të shkosh nosh të shtëpia, Unë Apo kam don- drejt me të pyet. me pyet sa të Po. dush. Po e pyetja nuk është ndryshe, nuk është kështu si po thuti. Mos ma bëj fakt krym. Nëse ti më thu nuk je aq i fort, a don më e provu zotri? Unë e di Jena që vetëm ti 2 metra ki larg. rreth fort o burr. Jena 2 metra larg. Nëse do më e provu, më thuj. Që po Jena mendon këtu. që po më tut mu për kështu a? Mos më çon kamësh. Unë të respektoj. Po Për shpejt. ndryshe ti mundesh me Gjë- me gjë dal, shokun ma- tam. kujdes, Gjë ma shokun tam. larg Jena e dorën. shtëpi tonë. Je në shpitane ti këtu. Tonë. Je në shpitane ti Edhe këtu. po unë jam në vend tem, jo Po, në shtëpi. po, Shtëpia tjetër jam, po, shtëpi tonë e kam qartë. marrë për respekt. po. E unë Mos më atë kam provoka. thirr për respekt. Më pak Nuk ke ka thirr respekt ti, kjo. ke thirr ti. Kjo nuk ka respekt. Kam det me të Kjo pyet. nuk ka respekt, o zotri. Kujdes se Shkjo nuk ka respekt. je në kështu, A more vesh. je në zonë. Kujdes. Kujdes se Po nuk tham, je në kujdes se vendin. të betohem ndodh problemi ma. Kaç ke? Jo, mundesh me Kaq, me a more ndërprerje. vesh. Po, po, kry. Kështu që Respekt. Ej, jam të shku në fitness, jam të shku në fitness tani. O ju dua, Na ka rënë O mikrofoni. njerëz. Jo, O zi. njerëz të mirë, o zi. E po luan bukur vëlla. Bravo, do të thonë i bëj thirrje regjisorëve të filmave në Hollywood se me thirr Jozi me kon pjesë e filmave. Ama një gjë do m'ja thon kështu. E tham me përgjegjësi të plot. Me E tham me përgjegjësi Me të gjej plot. lum. E tham me përgjegjësi të plot. Është më i fort se sa e pat. Do të thonë ke shumë modest. Pasha zotin. Faleminderit shumë. Fola Shqiptarët nuk e kanë zakon Me fol shumë. me fol shumë, por Me vepru. po i preken tela, Ti shqiptarët presin tela. përgjigjen. Ti presin tela. Edhe bishtin. Edhe Edhe bishtin e të qimbon telat. ju duam Ju shqiptar përqafojmë fort. të secilës krahin. E vërtet. Ju jeni shqiptar, ne jemi gjithë një E dhe vërtet. njësoj. Shoqër që jemi ka shumë. Jemi gjithë për Shqipërinë, ta duam Shqipërinë cepën cep. Bravo. Të gjithë Shqiptarin. Cepëm cep. Shqiptarinë cepën cep. A, Marian. Luftojmë veriorët për jugun, jugu për Kosovën, Bravo. Kosova për Qamërin, Bravo. të gjithë bashkë. Jo, a ke pasur tash kur të vinë diaspora? Po bëhat një shqiptari e madhe, do më thonë, po shkojmë edhe pe bojmë festën, se, Joz, se këta mikrofonat ku i preki unë, do më thonë, i qes për Terezia. Ose i A rregullon pajto është që tash ti verës, kej shqiptarët, bëmi gati me u bo bashkë në Shqipëri atje, Po. dos ma ti marton ja i 100 qiftë si vjetë kësmet, për nën muj edhe 100 shqiptarë 3 bëhen këtë vetë, rasa mirë dhe mushtu. Sa ma shumë gjeshtohen, edhe Po. bëhet ma mirë. Po. Vera, të na është shumë e mirë. Shumë e mirë, Po bëmi shumë e bashkë. nxehtë. Po bëmi nxehtë, po festojmë, po martohemi, po
shkojmë në plazhet tona që i kena më të bukura në botë, edhe po bëhet për feste e madhe kështu shqiptare. Eksakt. Një farë bashkimi shumë i jamël. Po bre, Me jamël. vërtet, sepse Kosova po e mban Shqipërinë, Shqipëria po e mikprit Kosovën. Vërtet. Dhe Si te nona me shku më. Ja te nona e kam pikën më e dëm. vërtet. Pa na kje nona e pikën më vërtet, dëm. E vërtet, nonën Shqipëni. Pikën më dëm. Fjalë ranë. Apo thu Fjalë marketing bukur. pak? Marketing në Kosovë Show. Shimi pas pak. Jom ran halës diqka boj, vajz për qepis mund po gjaj. Njom shumë vajzat që janë të mira, kur po i pys nuk janë të lira. Jom ran halës diqka boj, vajz për qepis mund po gjaj. Njom shumë vajzat që janë të mira, kur po i pys nuk janë të lira. Unë e martirone, e nuk e pysënone, për dashni për se veda, si Shqipënia vajza s'ka. Unë e marrë pejone, e nuk e pysë bobe, për dashni për se veda, si Kosova vajza s'ka. Jam ran dashni, qish me quat vajz në shpi. Po bestemi kam tregu, se shkupjanën shumë e du. Jam ran dashni, qish me quat vajz në shpi. Po bestemi kam tregu, se zuareken shumë e du. Unë e marrë Kosove, e nuk e pysë none, dashni për se veda, si Kosova vajza s'ka. Unë e marrë Shqipnin, e për kansmanin, për dashni për se veda, si Shqipnia quna s'ka. Hajde shpedin desko, hajde. Hajde bendi më i fortin Balkan. Maestro Mireli, hajde mraj. Unë e martirone, e nuk e pysnone, për dashni për se veda, si Tirana vajza s'ka. Unë e marrë Prishtine, edhe janë u i shpine, për dashni për se veda, si Kosova femna s'ka. Unë e marrë Tiranë se jo nuk e pjesë nonën. Më thonë një kongë, e veç ti që i din këtu kongë. Të janë hite, janë kongë edhe janë. Kongë Jena zybes. rrit me këto hite. Zybes i bojnë fala prej këtu. Shumë. E? Është një ndërtar artistat që jena rrit me këngë të E tjera. vërtet. Edhe Që shkallove sonde të regom? ka qenë shumë brillant. Sonte vërtet, ha. për ty Po, është nota 2 që kaloj shumë bukur. që ka me o majtë men. Je me të vërtet mikpritës shqiptar nivel 10-10. Na, shqiptarët nëse na i gjakin atë mirë, e kemi mikpritjen. Mikpritin e kena. Shpia është e mikut dhe zotit. Kështu që, kështu që bukur je, kjo. kështu që je gjithmonë. E bukur kjo shpeta. Edhe kur je këtu je në shpitone, po edhe na atje kur jemi në shpitone. Kështu që nuk i ndajmë shpitona. Ska ma të Nuk i ndajmë shpitona. e vërtet. Qa kemi thonë njerëzve që po dojnë, që po të përkrahajnë edhe që po të thrasin e për eventën, e për festën, e për... Që unë i du më shumë se ata mu. Dhe po punoj për ta, sepse fundja unë bëj muzikë për atë dëshirën time, po bëj muzikë edhe për ta. Sigurisht. Beso që unë lej jetën time ose rastet më kryesore që i kam me familjen, disa data aq më rëndësi qofshin ditë lindja ose ditë festash dhe
kam vendosur shkoj tek publiku. A shkon Nuk nëse është gjë e vogël kjo. a shkon nëse dikush të rreth edhe s'ka mundësi me të pagu, a shkon pa lek me knu? Po më pse jo? Shkon pa lek. Po për zotin. A ke shku deri tash me knu pa lek? Patjetër që kam shku. Shkon. Po. Nuk e llogarit lekun Dhe mandej. Dhe kam dalë më me lek Se kur ke pas një çmim caktuar. po. Ka raste ku shkuat kështu me boner edhe kalon më mirë se Po. sa. Edhe të shkon njëra në vend që të zhbllokon nga situatat e krizës. A ke menduar Marios ndonjëherë pse Po, që shqiptarët me kon kaq njerëz disponueshëm, domthonë. Si kem punë çash mirë sa më kon gjithë këtë harret që e kemi. Po I kem të halla janë dy si jemi. situata. Hm? Janë dy situata që unë përballem në një event familjar ose një ambient që janë mbledh shoqëria. Ndoshta nuk është ambienti për të gëzuar shumë. Po. Ju hy me këngë dhimbshme. Po. Ik po sket. I kput. Ik po sket. E aty, domethënë, është Piku. shumë më fort se kur janë në gjë. Piku. Po, pika, kulmi. Sigurisht. Mbrapa prej asaj, mërziten aq fort edhe kalojnë vetë mbrapa hyn te disponimi. Jena ka fundi, du me falenderu që jeme neve sa herë që të kërkojmë na dhe publiku. Une kam qef që ti me vazhdu kështu që shije, me ka ndjallë, se nuk dyshoj që kemi ndryshu, se nuk ndryshon, njeriu o ndërtohet i ndryshueshëm ka pas kohë, o ndërtohet ai që nuk Ndryshohet. lëviz. Ti uroj krejt mirat në jetë, në familje, edhe në punë, edhe në biznes, edhe në rrethin tënë, në shoqërinë tonë që e ki. Jam Edhe të uroj fat e shëndet e krejt mirat. Jam shumë falenderues ndaj teje, ndaj stafit tanë. Jam shumë falenderues për krejt shqiptarët e Kosovës që janë aq zemër gjan dhe mikpritëse sa nuk ka gjë si i ndonë për i neshme, hiq asnjë gjë. Nuk o mendu që ki që ka shumë shoqërinë në Kosovë. A e ke pa vetë me sy. Do me thonë je Ti e ke pa je tash shumë i vetë. lidhur me ta dhe Shumë jam edhe i prej lidhur të dhe kalumës në panda. gurbet edhe prej Po. tash Jam- kësaj kohës që po Nuk kemi jetojmë. ndakur domethënë. Ditës që jemi njoft, kemi zgjedh të jemi të ngushtë, nuk kena nda deri më sot dhe s'kena për të nda. A keni porosi zotin për para. këta që të kanë noti, për fund? Nuk më shqetësojnë as pak, Zoti ja vështoft. S'më intereson, po i gjatë di më thonë që kush më ka i natë, ose është krejt out botës reale, Ose s'nje? ose se një vetën as s'nje as kanë dy vetën. Jo, s'valendej shumë. Kështu që gjithmonë ka edhe më rëndësi ka shumica. Më shumë se gjysa pak tjetë në favor. Kosh. Pastaj për ti mos na lavë Zoti edhe pa Ka pak kështu. armiq pak se ato e nxejnë pak. E vërtet, situatën. Shpëtim faleminderit. Sinqerisht ishte kënaqësi edhe kjo koha televizive që e përfitojmë këtu është diçka që në nxjerr pa ato vlerat tona të artistave, atë shpirtin tonë ose atë të drejtën që e kena brenda vetes dhe e shfaqim. Ishte kënaqësi me të pasë edhe sonte. Respekt. Faleminderit shumë. Mbyllna me një baladë të Dulit, se më ke thonë që edhe Dulin e ki kështu, prej këngëtarëve që Është shumë. ta kënaqë zemrën. Krejt janë ka gjithë Shqipëria, Kosova kanë E vërtet. Maqedonia, shqiptarët janë artista. Ka pa fund. E vërtet. Sidomos gjeneratat e vjetra që nuk vdesin kur. Hajde me një baladë. Publikët dashur, kaq ka person të ishim bashkë me Jozin. E kalum një emision fantastik, besoj që ju kemi disponu edhe ju kemi bë më një mirë në emër të krejt stafit tonë që ban këtë emision fantastik çdo javë, edhe të partnerëve tonë ju bëjmë të fala për këto dhe shihemi javën tjetër. Jozi, faleminderit shumë. Faleminderit ty. Maestro! Njëri dëshuron me tjetrin, kalon, kalon. Her me mua del me tjetrin, por kthel, amo i dradhare. Në për diskote natën, po shkon, po shkon. Të më zhjilë sharon me nuk më fton, amo i dradhare. Kote këtë lush me mu, dradhare s'le du, mjaftë kam duru.
dashurin e shpirt nuk e, fol me një me tjetrin fle. Qiko jo një të dhem, kësaj herë me gjithmën, se loja jotës më pëlqen, se për folje nuk leven. Jemi për avantur, zemra jote e sigur, dashurin e shpirt nuk e, fol me një me